Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ndodhet në Francë për të marrë pjesë në forumin e paqes të organizuar nga presidenti Emmanuel Macron. Kreu i shtetit të Kosovës deklaroi nga Parisi se Franca mo të luaj rol kyç në procesin e ardhshëm të zgjidhjes përfundimtare të paqes dhe njohjes së ndërsjellë Kosovë-Serbi. Gjithashtu Thaçi në takimin me homologun e tij francez do të diskutojë zhvillimet e fundit në rajon. Këtë fakt e ka konfirmuar vetë presidenti i Kosovës nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale.